Me mëngjesi u qum prap sot. Po shkojnë në pazar me një të zak. Ora fix 7 saba. Tre gratë për gasta. Na. Po të vali. Edhe qenë të rrugës, hala, nuk jenë qupi qumit. Na, po shkojnë në pazar. Vendosëm sot në shku, me dalë në pazar, në shumë fushë kësovë për kjo. Mos ka nëjë pjesë të kjerit e nëjë sent për të dreshën, apo dishka interesante. Se u qova si lukat për shkepi marë, të është atë babadimin për shkepi marë edhe një atë dushin që mi ka qitë muzikat. E po mojë mi mishët vetëm të pojëm nëjë supa bakës të matë, që është halamat matë për të dreshën. Që gruja saba saba, në rrugë një dhe gjallë, asë qenë s'ka, dhe shumë për përveçmi. Kështë që ta këshyrim që ta është qëfar dit ka me qenë sot, që ka më bo. Hajde, këshyrë nani. Nisi knusi me knum, po unë qova para knusit. Ja kon ftof knusit kjeri. Tash, me nisi, ja unë para knusit jem qo. Ajde, ftof. A, knus qup që të herë, me herë në qup i gjumit. Ora 7. Ah, da, si traktor po vez. Ah, da. Zore qova baba dimin për gjumit. A popolla s'ka problem, tha, unë edhe në shtopë të qut jem. Me zore qova. Êshtë për një minut aty jem. Së mësu djeli rinë në rështatë sa ba më qu. Nuk i din këto adetet e jonë na që më qu na rështatë sa ba më shku në pazar. Me zore qova, popolla që, tha, u qova, tha, u qova, në qut jem, tha. Ka ne të erim 5 në shtatë sa ba këtë lujtë online. A da, tha, jo, tha, qut jem, tha, qut. Ju kam bo nashtë të sujtë, që e sujtë ju kam bo nashtë, mas të këshyru. Ju që ka e një të bo kështu ditën e vitit 3 në qëtë të saba, hajtë të regom një njëherë. A do, baba dimër. E, sa. Ta thiri në telefon. Një të zaku që, në qëtë të sabaj, që shkëram, që e baba dimër qëtër, për vjen qëtë shkërë. Hajdo baba dime. Hajdo baba dime, saba saba. Jo da, qutje muna në shtatë saba e quta. A u quta, fjetë burra. Baba dime ti? No. No, ma? A tha, unë da, qutje muna në shtatë saba e tha. Qutje muna da, ishme së tani tha. Ka du të kanë tjerë gjithë notën. Po. Po li me, më s'ky dujtë ati me në kasin kanë që në kanë tjerë të notën. Kanë të strajkë. Ja, da. Online po lujtë, ashtë shpijes. Biro basa, ja, s'ka këta, biznismena. Edhe që të halav të gjumë si në qurë, na qurë, e? Kush kartire dhe paska rokë, pasa ba ullja zhak për shëka për tëve. Kush, po thushë? Pas për shosh vijena? Ujo, une, jo, e. Jo, une stashe edhe. Vijena për shosh, a ti gash kja? Stashe unë erdhe. Ma oke une. Valla, vijena i paska shku ullja së për tëve, a? Po thushë jemi, jo. Une që vijena erdhe, stashe. A për shosh vijena? Po. E ta që? Qëre mjeglo, teri ngu, a? A teri në fytë. O, së nëllëm, o, në, aha. Jo, e, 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 e,
Hotel Villa, Motel Villa. Atât s-o la vreun? A, fău, ca doar ne rugeau să-mi pasau mășit. Ne am omeblit. Poate s-o mie considerați că... Poți să ușa? Când am grob, e împrezent, ce-ți familie. A, Da. Că n-am pazar, că n-am pazar. Alo, pașdui pe chiar da signori audin me nabli. Mă spune să te bete pe chiar. Ia, dar eu ce să înșpita, nu să ne. Șpita e ce una, da? Vezi alema care încă, a, de taxi mă șoco. Ce? O to exiu, da? A, bă, n-ai, bă, nimeni pasionat, n-ai. Vrei să simți din mea pasiune, perfect. Baș taxi. Tu poți că ai, vezi, nu ne bof, poți să ne. Nu mă fac foto, vezi, nu i-am văzut nicăr. Am aftof, mărdăi, mărdăi, mărdăi. Ce ce simt de calibre, ce-i licură, să pășa? Cu ei ești licură. Ce e muzică în el, ce e muzică în el. Mă simt muzică, n-am venit curne propriu. Nu mă ni prezent, mă ving în vedi, mă învăr. A venit? Atunci că am vin. A simt pistole ce mundă și la gumă te chiar nu știu ce să zicem, ne vezi, s-a gustat. Ce e ce gă? Cu ala? Mi se gumă, cum a dalimi këtu, ne? Kjo e false, ma. Kjo e false, ma, kita. E? Pa e gjinoli e manu dhe, ma gati, ma. O, po sa e manë, se. Na shta diguma, diguma, mush mi shiru 34 në duhet a 5 me duhet. A peșisim chiar în gruă, eu? Eu. Sava, sava, pomesim pe chiar. Ce te drept? Ce te drept, așa? A, da, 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 da. Da, și ești agru. Eu mă snesc ca combi, ziu, ziu. Ce combi, fie? Spas ca venți și scucătuși. Mi-am luat soate, dar stai ca tine soate. Nu-mi ține soate, mă, gest. Ia, sa. Baba Dima, a gjetë në esen? Ja, lotë të pësyri. Më rrima, vesh për dhja në të mija. Po shkoj të beka, bja shoj. Shkoj të cilë rrima. Jo, ma shto radion. Pa radioni. Guma të kajtë pas ka pjot, babo këtë. Shka po do njeri pas ka këtë. Ja, ba, gjallë shkoj. A to ti që t'i lip dalit në akson diska. A mi po këti këta kongë gjemanisht. Gjemanisht e më gëri. Në rrej, në shkusin të e. Se shka e të blu më ta. Ba, tu vajtu, tu vajtu. Tu mă spune fapt, ce știu? Stopa, pasca. Stopa, s-a dus, pasca. De s-a alta, s-a spus. S-a alta, s-a dus, pasca, faci fapt pe camion, mă spune. Abărtoia, pe camiona, vei. Cât camiona, vei, ta. Vine și acum. Motherboard, la computer. Po, te-a dat și mai tăs. Nu e zi, n-am.
Ato sot e lëgjish ma që djave Starton. A, kena gjithi shka me bli, a? Këshurin se shka ku mbli. A, pa qa telefon i bliva? Da, da, ka va, ka. Pa qa telefon ku mbli? Da, ma i rivi kishtë dali. Edhe punë e ke, halo, ha? Në kod titës, halo, po puna. Kryesore, s'kena ardhë, thak. Kryesore, diçka kena bli. Diçka gjithë me bli. Ato është ka kënarë me lipë, s'po mujna me qëtë. Kalëzaj më në ditë, është prizërën kompë. Po thush kompë këna me shkua? A, valla. Jo, valla, nuk e shesë kërën. Nuk e shesë, po e pasë të shfanë gjendja. Kusë nuk e blinë atë kënë qënë gjendja? Jo, besa. Mirë, mirë puna, mos më në dorë njësa pas haba dë palet njëra. Me shku me ti varu shëkumë, dhe. A gjeti ti shka të zakë? Dole të përbam, se dish. Ha? A gjithë të nëse? Dole të nëse, dole të nëse. Mujna me gjithë mërsenë, kur gjanë së ta. Marum, pleskavica, ha? Ha, bjerë bëtësa, me kufa pleskavica. Kur gjanë së më bëgjom, të zaka? Kush? Së mujna me gjithë kur gjanë. Dojmë pa gjithë dishka. Unë gjeta një telefon vjetër, gjeta. E bona pazarin, sa të me. Qa këm dojnë me lipë, së mujnë me gjeta? Me lipë ma shumë, do më ta. Rajnë këtë mora, pishtu. A u kry pazarja? U kry për s'ka për gjaze. Qa këna bleve, është dardha këna bleve me ongër. Kur që s'mi të me gjeta? Bo dheret kemi dalë për s'ka ndalë njërës dhe se mjekë, u ftaft. Ja, vitjeri, sa? Edhe viteri. Shka na mujtë, ku gjo me gjithë, heqë? Mërkurën në kismet. Mërkurën prezent tani. Mërkurën shenë shesherata, ma dhërën shtatë ati me zonë me sen. Na me i hinëm pëzor, për të së pëmujna me dalë, gushën me mame. Shka gushën? Po më duke të mërkurën në Gjermani, kanë me po pëzorën e kjellë, amë shqipta, kanë me i kjellë. Qish po më duke të bove? Po hrusha? Mes një janorit. He. Po që të kushën kanë po viftot. A, kështë e kushën e mo. E flokët, që mi flokët. Që e mjekën, ku kësë në bo pa rumër, vla. Mija të përbjerë i këmë në optëm. A, po shke mund e mjekën të i qilin. Shkojmë bëta e dhe rumi. Shkojmë bëta. Ha? Shkojmë bëta. U baba dime. Ha? Ka në isën? Ja. Ha? Po mu, ja. Ja, s'pëpë më abe hica s'pë zhenit. Qëri keqin në takoj porës, që me pasat, ma. E takoj. Një që përna këshirë, edhe këtë video këshirë. A, ke pru ta Audim në Kosovë me ndrejsh të ashtë, e morë është të treshe në shkosh. Tha, e ke pru Audim në ndrejsh në Kosovë, shkosh me të treshe, a kone projekt të rritha. Jo, tha, mele, tha, pasatin temë, tha, bërë projekt të rritha. Valla, e këshna marë, takua që të është, e di nëse këshirë qëtë video, falja një, respekte, që njofte. Në bërë një video, është, që të shosh. Që pasatin ku ka, 0-2. Që bire, pja bëjnë një video, kush do mja blej pasatin, lebroni. Që? 0-2 që. 0-2 me pasat, është në shqitje. Kush ka interes, bërën. Që ku e gjojnë? Masaro që të bërën në reklam. Një në YouTube më simë qëtë. Po, po, në qëtë më në YouTube, atë këtu hec. E ka një pasat për shqitë këj, këj fencion. 0-2. Nalë mërë? Sa, shmimi, foj që sarë, nështë alip dikush. 5500 pasat, tip top. Ajde, shimi. Akta fencat, shumë të mirë. 5500 pasat, në përshet tip top ish pasat. Ja, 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 200, ja, e kam një 200. Paj, 200 shka kime e ti hek. Thuj, të kumpo të ardhin në YouTube, 200 hekme. E, metëm bë këtu në? Metëm? Këtu gjysurë me hinja 3 dit me dalë. Që se ke hinjë se së ndalësh. Aj, aj, aj. U kry kjo dita, shkoj dita, ton dita në pazarë. Si bëdo. Edhe kush e smite me gjerë. Pazarë në krytëm, dita në krytëm. Smite me gjerë kërgjohën pazarë. Ani një marak e e këm erdhëm të syrën më kare e sena. Ska për neve s'kish pas. Shkun 4 orë, shkun u krym, të që ullëm. Hi petrol me angër bukë. Shko t'i vërdu si t'dushet. Përbërdu. Përbërdu.
Kena me tavolina shtras. Kena me jongër menyrat, ja? Kështu që për sot u kry dita. Mo, son të vitin deri kena me prita. Kena më krasht tongër. Music Live? Yes, hey. Music Live kena se. Music Live. Pra, ju të shërej. Ju të shërej në këtë moment vin urime vitin deri, kaloni mirë rëshimi. Vlogin tjetër, edhe vitin tjetër. Po, edhe po. Edhe urime të vizës që i kanë hekë. Është të shimi në për autobona, mo, edhe. Me arona. Ajde, fis, vazhdojnë me në... Kombin e kena putë të reshin, hala dhe sot kartë në mbjad njerës drugës më super arena. Po, kombin e kena, të të vendi kena, më së të jonin. Dhe të rruga të edhe? Qështu, hale, fa ndje shimi, prit. That's awesome.